Uji ka nisur të tërhiqet në zonën e Dajçit ditën e sotme. Bashkia Shkodër bën të ditur se janë rreth 700 hektar tokë të përmbytura dhe ka rënje prej 100 hektarësh në krahasim me një ditë më parë. Gjithashtu ka rënje të nivelit të ujit në segmentin që lidh fshatrat Darraxhat Shirç në vendin e quajtur Urrelat. Uji arrin në 85 cm lartësi dhe mund kalohet vetëm me makina të larta të ushtrisë. Banorët e Dajçit thonë se dëmet e shkaktuara janë të mëdha, veçanërisht në grur, janxhe dhe bimë dekorative, ndërsa theksojnë se ndjen të pashpresë se mund zgjidhet çështja e përmbytjeve në këtë zonë. Dëmet e kena të shpesh ditë ujin, edhe nja 2 ditë a 3 se si funksionin që lep, aja pjesa në e mon, ujin që kena grun, kena janxhe, lulumet, se me bakti merna, kështu që na kena problem. Jo për çdo vjet, jo vetëm si vjet. E kur vjen puna, asë i zjo për i shtetit. Palim dhe se, shumë apo bjen dhe shi, duke se ka raj, thije ma por. Kësë vetë. A ju ka po dame në mujtësi? Par zotën, ta në tokat lagen, me thanë drejten, lëllume, dzen gjema si na durën për blektorin, me thanë drejten, por, s'ka që bojmë. Dame tjera, që me thanë, i ta dim në ure, si në i dzen, janë gjëti, si da mos i dalin jashtë luet, më dhe. Që me thanë, i shkajti, unë zdi, ja, ma shumë dhe. Por dam kena, me thonë drejt, po shkëna që pojmë. Jena në vend nështë si duhet bin, kara dhe shi shumë, me thonë drejtën, por edhe shkarkojnë, edhe shkodhe i dërcentarët. Jena në pozicion që është vetë ujë që vjen të poshte, që me thonë drejtë. Po e lën ujë, a lën ujë janë. Shpesojmë kja ku hemi që përnë një mënë. Bim dekorative kje, e? Po, po bim dekorative kena. A shkojnë dëmë atë që... Po, shkojnë dëmë. Para dy vjetëm ka po bëtë dëmë një 800 fije. Këtë veç nuk e di. Që me bo? Situata duket ma mjësët? Po, ma mjë duket. Po, ta është ashtë. Mase po s'piku i to edhe. Zbonë edhe prej zetit me fillu punin. Ne, vëndë mu që në adhe një me fillu punin, dhe mishë mu që në adhe me shiku ujë, ne që po bojët. Edhe, më fundë këjt, i kja puna jo, ne ke parasysh, mu që me ka punin në adhe, se si jena njëz klubit. Jena njëz punin, nuk është nevoje me në thonë kush me punu, ko. Skurslen me punu kështë është. Situata është drejt përmirësimit dhe në njësi tjera administrative të bashkisë së Shkodrës, në Bërdicë janë 250 hektar tokë të përmbytura, në Velipoj 200 hektar, ndërkohë që ka një përmirësim të situatës nga gruaja e tokave në fshatin Hotiri nga Lumi Kirë. Si pas njoftimit, strukturat e emergjencave civile të bashkisë Shkodrë vijon të jenë prezent në terenë.